Profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, përplasje të kënaqurit me pak dhe bujarisë së madhe. I dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, po rrinte vetëm. Një çast, u hap dera dhe brenda filluan të hyjnë të parët e muhaxhirëve, emigrantëve Mekës. Mes tyre nuk ndodhej asnjë ansar musliman Medinas dhe gjendja ishte e tillë që të tërheqte vëmendjen. Pse vallë kishin ardhur vetëm muhaxhirët, kurse nga ansaret nuk kishin thirrur asnjë? Të ardhurit kërkuan leje nga i dërguari i Allahut dhe ja paraqitën kështu justifikimet e tyre. O i dërguari i Allahut, ne erdhëm këtu duke emigruar për hir të Allahut. Gjithë mendimi ynë ka qenë të ndodhemi me ty në rrugën e Allahut. Mirpo, vëllezrit e ansar treguan një interesim të tillë për ne, që kemi frikë se mos e mbarojmë këtu shpërblimin e ahiretit. Vëllezrit le të na lejojnë, se ne tashmë duam të plotësojmë vetë nevojat tona. Kurse ndihmat dhe pjesën që e patën ndarë për ne, duam t'ua kthejmë sërish. Po mbetemi të detyruar ndaj tyre dhe po turpërohemi. Duke folur kështu, ata qanin. Edhe i dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, nuk i mbajti dot lotët. Kjo pamje ndoshta i kishte përlotur edhe banorët e qiellit. Në një aspekt, kjo ishte përplasje të kënaqurit me pak dhe bujarisë së madhe. Deri atë ditë, një grindje e tillë nuk ishte parë mbi tokë. Kur pas pak i dërguari i Allahut thirri ansarët dhe u tregoi se ç'kishte ngjarë, të gjithë me njëherë kundërshtuan dhe nuk e pranuan këtë thjeshtësi, këtë të kënaqur me pak të muhaxhirëve. Pranimi i një propozimi të tillë për ta ishte një lloj sikur të pranonin t'u aprisnin trupin për mesi, sepse ata ishin njësuar në atë mënyrë me vëllezrit muhaxhir që ndarja prej tyre ishte pothuajse vdekje për ta. Kështu, edhe ansarët qanin, edhe muhaxhirët qanin, të jetonin bashk në të njëjtën qytet dhe të paktën 5 herë në ditë të ndodheshin së bashku në faltore dhe të largoheshin tani nga dhomat dhe sofrat që i kishin ndarë së bashku deri tani, ishte tejet e vështirë, sidomos për ansarët. Njëra anë përfaqësonte bujarinë e madhe, kurse ana tjetër të kënaqurit me pak dhe sakrificën. Tashmë në sy të vëllezërve ansar dhe than: O i dërguari i Allahut, ne bëm hijret, emigruam për hir të Allahut dhe erdhëm në Medinë. Ne nuk menduam gjë tjetër veç lartësimit të fesë, por vëllezërit ansar na ndihmuan me të tepërt dhe u sollën si burrat. Prandaj kemi frikë se do t'i shpaguajmë këtu të gjitha të mirat dhe përfitimet dhe nuk do të na mbetet gjë tjetër për të marrë në ahiret. O i dërguari i Allahut, ne nuk mundëm t'i bindnim vëllezrit ansar, prandaj lutuni ju në emër ton të na lënë të lirë, të kujdesemi vetë për veten ton, të banojmë veç, të mos na i sjellin prodhimet e veta, të mos gatuen e të na e vënë gjellën përpara. Të gjithë ishim prekur thellë. Po ashtu, edhe i dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të. Ai, alayhi selam, u tha kështu ansarve: vëllezrit muhaxhir thonë se ju kujdeseni shumë për ta, se i bëni me turp me këtë kujdes kaq të madh, se kështu ata e humbin pëlqimin e Zotit, pasi nuk mbetet të bëjnë asnjë sakrificë për ta fituar atë. Ja, të tillë vëllazëri kishte frymëzuar i dërguari i Allahut në shpirtin e tyre. Kështu i kishte lidhur dhe shkrir ata me njëri tjetrin. Në këtë mbledhje historike, palët arritin këtë marrëveshje. Muhaxhirët, emigrantët Mekës, do të punonin me pagesën në arat, kopshtet dhe pemishtet e ansarve dhe do të banonin në shtëpitë e veta. Kështu, ata nuk do të mbeteshin në detyrimin e mirënjohjes, natyrisht, duke u dhënë mundësi muhaxhirëve për të punuar dhe fituar. Ansarët të vazhdonin të ndihmonin muhaxhirët dhe kështu ata mbeteshin muhaxhir dhe ansarët ansar. Me këtë vetë dije vëllazërimi që pati mirësinë të ngrinte në Medinë, i dërguari i Allahut kishte zgjidhur së pari në një mas të madhe çështjen e emigrimit.